Po qëndrojmë në bashkë me një kafe me Labin, e tani këto momente në studiu në emisionit një kafe me Labin, në kam Emine Imerin, për ndryshe, thashtë që për një liber do të flasim, është libri me poezi, ku fakt është Marsi i ditëlindjeve. Është për herën e dytë të Klabi, për herën e dytë promovan libri me poezi. Është kënaqësi e madhe që jemi bashkë Emine. Faleminderit për ftesën dhe për pritjen Labi, si çdo herë me ty, ndoshta pse je shumë pozitiv, ndihem si në shpinë time. Ajo është mbi gjitha, mund dita manë si në shpe. Kemi qenë edhe librin e parë kure ke bo, edhe kemi promovu bashkë të një kafe me Labin, po atë ko, edhe sot të një kafe me Labin një përsëri prapë bashkë. Me shumë knaci. Po flasim pikrisht tash për këta, Marsi i ditëlindjeve. Është gjithçka shihet që është edhe legendari ju, komandanti legendar, Adem Jashari, edhe ka të bëjë gjithçka për Marsin. Që të lidhët ty me shumë e shumë sende që të cilat kisha dashtë para se dvim dhe të këllibri që t'i shpallosim paksa përshikuesit. Gjitha të cilat lidhën me ty. Po. Marsi ditëlindjeve është libër cilin kam vendosë shumë shpejt me botu. Nuk kam pas në dërmend njëherë me botu libër, por me që është 20 vjetori rënjës heroike të familjes Jashari dhe shumë dëshmorëve tjerë në të Kosovës, atëherë vendosa që këtë libër bashkë në ditën e ditëlindjesime të a bëj dhurat familjes Jashari, ku pjesë i kësaj libri është edhe videoklipi që e kam bëhë, dhe me thonë, një monolog me videoklip për Besartën, është refimi i dëshmitarës. Është pak emocionuse me folë për atë familje. Për mendimin tim është familja ma e madhe në Ruzullin Toksorë. Nuk ka një shembull dytë që kanë mujtë me bëhë si që ka bëhë familja Jashari për neve, që falë tyre dhe gjakut gjithë dëshmorëve të Kosovës, ne i sot jemi këtu në këtë studio. Jemi sot të edhe flasim të lirë dhe flasim shlirë. Po, pa tjetër. Ti ke qenë bashkë edhe me vajzën. Po, me Shqipen. Me Shqipen ke qenë bashkë edhe në shkollë. Po, kam qenë, po, me një klasë edhe kam pas në derin që për krahësaj ti recitoj, do me thonë, dëshmorëve të liris. Jemi rritë bashkë në skenat e lavdis. Shqipja ka qenë përveç një nxënës e shembullore edhe një femër gjithmonë e sjellshme dhe e dashur me neve. Dhimbja e saj është shumë e madhe që nuk përshkruhet. Gjithmonë e kam bajt atë dhimbje të ngurtë brenda vetës edhe me ne gjithve klasës edhe me gjithë njerëzit që i ka pas afër vetës ka qenë një femër që ka shprej lumturi dhe krenari një kosisht. Tjesh mike e tyre është privilegj shumë i madhë. Pra ndaj edhe me që u rrita bashkë me Shqipën, u shkolluam bashkë, vendosa që edhe Shqipës t'i bëjë si dhurat dvogël, një poezi që është brenda këti libri. Me që ishte edhe 20 vjetori, do me thënë se kam fillu, momentin kur kanë rënë Valdetja Liria, do me thënë vajzat e familjes Jashari, kemi qenë në klasën e 8 të shkollës filore. Prej atëherë nuk jam dalë kur, së shkruari dhe gjithmonë më zhdukur pak si e kam si obligim moral t'ju kthej borxhin atyre që kanë rënë për ne. Është 20 vjetore e fillimit karrierës sime, do me thonë, edhe me shkrim edhe si recitatore. Ka qenë dita e ditëlindjes sime kur e promovova librin në Skënderaj. Pastaj është promovimi i videoklipit, monologut si që i kam e herët në falni. Pastaj edhe libri që gjitha i bëra për një ditë. Në intervjisën dhe ta përmbyllim bashkë me monologun, bashkë me videoklipin, por duhet mundalit edhe pa tjetër mi falenderu edhe ata njerët cilët e kanë punu edhe videoklipin, përshkak se gjithë shka të kanë dimu një fanë mëyre që me realizu edhe me bo pa mundshme të mundshme. Me videoklipin jam darë shumë e knaqur. Fillimisht falenderoj familjen për përkraje, pastaj Blirdi Malushin, i cili më ka ofru pa pages me bo këtë klip, më tha, kur është fjalla për familjen Jasharaj edhe njerëzit që mundohen bëjnë diçka nga vetja si kur te e ma tha, pa tjetër tha që do të kishë përkrajen time. Blirdin e falenderoj, Maksimusin dhe më thonë, pastaj Beni Baksin që më ka ofru incizimin e videoklipit pa pages, pastaj falenderoj
edhe kryetarin ton tashmë Bekim Jasharin, I cili më ka ofru materialet e familjes Gjirimet të asaj kohe, kënga Kush Këputet dhe më thonë një pjesë e Baca Hams që këndon prana demit Zhuj Selmanin. Falenderoj pastaj për librin artistin ton të madhë Remzi Limani, I cili më ka ndejt gjdo moment afer. Falenderoj lektorin Isuf Kadriu, I cili është bashkëluftedar I Bacës Adem. Falenderoj Vehbizanin, profesorin tim, I cili më ka jep vullnet dhe mbështetje tërkohën, Ajnisha e Halimin. Falenderoj, ndoshta po haroj dikë edhe ju kërkoj falje. Falenderoj gjitha ta njerëz, po, mos të haroj Ilisha Qirin, artistin tonë, një pion I dashur, I cili kure kom pyt për a munde me huazu instrumentalin e ti ndjeri Dardanis, më tha që ka ta do në zemra jote. Edhe nga një herë, unë tham që nuk është gjithmonë për kraja financiare ajo që është ty ndikon të ketë sukses. Sa është ajo? Për kraja morale, nuk ka që me mas pages. Edhe këta njerëz, do me thonë që janë shumë artist më dhej, jam shumë e bekuar që I kam pas afër vetës. Gjithashtu edhe Leonora Jakupin, e cila vazhdimisht më përkra, më jep shumë këshilla, më jep shumë përkraje, morale, e falenderoj për zemërsisht. Leonora, si a që jemi një më poqë. Pa tjetër, shumë të madhe, ca krejtë rënica. Por edhe një falenderim, edhe një më pusjet madhe, a që I gjitha të rëcëvit, faktikisht I ki pas kra djathë edhe të kanë dimu. Po. Edhe unë e kësaj toke dhe të mbaj në gji, duat të mbulohëm me plis e dhe u tim. Me plisat e dhe u tim. Mbi faqe guri ma shkruani emrin shqip. Këto e më fjallët, dhe me thonë, tujat parat, si autorja, edhe pastaj fillojnë gjithshka. Rifimi I dëshmitarës e shumë poezi tjera. Ku mujnë me gjithë të dashu këtë liber? Këj liber, ashtu si librin e parë, do me thonë, e kam botu, me përkrajën e meqve, morale, edhe e kam botu për të mos u shitur. Se këj liber nuk do në qmim. Pa. Me vu një qmim të lirë, këj liber nuk e përbalon a qmim. Po edhe një qmim miljard, dhe me thënë, është populli që ndoshta nuk këshin mujtë me arritë, se une I kam shkruar edhe të rënve, edhe të gjallve. I kam bërë bashkë familjen, ashtu si që kanë qenë kohën e para luftës. Pa. Edhe se... Kur isha në odën e jasharajve, që më ftoj Baca Rifat, nuk kam I haru fjallët e ti asë njëherë. Për Kosovën, tha, kanë jebë gjithë diqka. Edhe ne, familja ime, tha po edhe nanat që I kanë gatu buken, edhe nuset që u kanë pastru uniformen e ushtarëve të vetë, edhe fmit që në kanë thirë babës e nanë, edhe ata që nështa e kanë një plumb, ja kanë qunë një ushtari tjetër, për me... me qenë lufta sa më madhështore. Pra ndaj, unë uroj që prej fëmive jetim që kanë bejt dëshmorve, edhe gjithë tjeret, ishala ne tjeret u adim blerën, lodve edhe gjakut atyre që janë derit për këtë dhe. Në më tonë, është kuda mujnë me gjithë? Librën e kam shpërnda në ditën e promovimit. Edhe... Disa libra më kanë betë të unë në shtëpi, biblioteka kombëtare e ka librin, do me thonë disa kopje, edhe në Skëndera I kam lënë disa kopje, por nëse shkollat më bëjnë, do me thonë thiri për bibliotekat e tyre të pasurohen edhe me këtë libër, me shumë knaci u adërgoj. Unë për e thamë përshkak që ka edhe mërgjimtarë, cilë të faktikisht kanë dëshirë të kënë librin dhe këta pyta përshkak, po... Emine Imeri është edhe në Facebook, edhe në Instagram, mundër me të kontaktu edhe nënë tjetër. Më më gëzonë fakti kur ka lexues, e aqë ma pak se edhe ne I poetet, do me thonë, e ruajmë një pjesë të historisë, të luftës, të vlerave kombëtare për mes poezisë. Sa poezi janë gjithsejt? Janë 21, që simbolizonë rilindjen e rinjalljen e tokës, 21 marsin ditën e pranverës. E dashur, unë e di që
mbi gjitha ti e kini vullnet mirë edhe një dashuri për librin, për artin në përgjithsi. Po. Besoj dhe uroj që të kesh jetgjatësi e mbi gjitha të kesh vullnet. Për shkak se e dim se si jetohet edhe si punohet. E ashtë ma tepër që të punosh diçka cilën nuk do të kesh përfitim për saj, po veç do të lesh gjurëm. Shumë e vërtit. Është kogja e vështirë. Kogja e vështirë, por shumë që për zote që ke familje në kradjat dhe pastaj i ke miqtë e mirë edhe gjithë shka mundesh mi a dalë. Jam shumë e bekuar. Me respekt të veçantë, bish po e thomë, me respekt të veçantë për autorin dhe producentin Një kafe me Labin. Prishtinë, Një kafe me Labin. Këta të ta kemë në arkive në emisionit Një kafe me Labin, aty ku janë edhe shumë e shumë arkive atjera. Unë po të falenderoj për zemërsisht, faleminderit shumë. Faleminderit ty që në ndërën gjithmonë ne artistëve që kemë, që mundohemi për vlera. Besoj dhurej se takohemi në herave tjera, takohemi për të mirë, edhe kure ke radhën për librin tjetër. Kësmet po mendoj me 18 qërëshor, në ditën e shlirimit Skënderajt, prap një libër për familjen e Asharaj. Por kësaj radhe jo vetëm për familjen e Bacis Adem, legendari tonë, por në përgjithsi për prekazin. Për prekazin. Po. Sukseset ty e dashur, e ne po e përfundojmë bisedën bashkë me videoklipin. Faleminderit shumë. Faleminderit, respekt shumë të madhë. E malkuar nga Zoti qosh moj Serbi. Baba Gjyshi e nëna Zo e kishin dhënë betimin. Burra, fëmijë e gra me e bë flijimin.